بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، të ndëruar xhamatli, kjo është gjumaja e parë pas Kurban Bajramit, pasi që haxhilerët kanë kryer ceremonitë e tyre, edhe tani më janë duke e rëmbullaksuar haxhin e tyre. E lutim Allahun që Allahu ta ban haxhin kabul, e neve që s'kemi pas mundësi, Allahu të na ban nasib në vitet e ardhshme, ya rabbel alamin. Thamë se dhul hijje është nga shenjat e Zotit në tokë, duke e vizituar një vend në mesin e shkretirës nga të gjitha cepët e dunjajës, vetëm për një arsye. Dhe kjo është mrekulli në vetveti, siç e përmendi këtë Allahu te bareke ve teala në surën Al-Hajj. Në vazhdimin e hadithit pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam, ku pejgamberi jon alaihi salatu wasalam i përgjigjej pyetjeve të Gjibrailit, ku Gjibraili alaihi salatu wasalam i thonte Muhamedit alaihi salatu wasalam, më trego çka është Islami, më trego çka është imani, më tregot qka është ihsani. Në përgjigjen qka është Islami, tha Muhamedi alaihi salatu e selam, Islami është dëshmija la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, falja namazit, dhënja e zeqatit, agjërimi Ramazanit dhe bërja e haqit. Pastaj kaloj Gjibrailit e kënjë pytje tjetër dhe i tha, o Muhammed, kalzom qka është imani. Tha Muhamedi alaihi salatu e selam, imani është en tu mine billah, ti besosh Allahut dhe me legve të ti dhe të dërguarve të ti dhe librave të ti dhe ditës e fundit dhe kaderit të hidhur dhe të mirë të Allahu Gjellë Gjellalu. E të ku jemi të imanin Allahu Gjellë Gjellalu, njeri ju smurët me kalu të një piesë e imanit e cila është e dyta pa e plotësu mirë të parën. Andaj janë pajtuar të gjithë djetarët se çdo mangësi në imanin në Allahun Xhelel Xhelalu shkakton do e mos pengesa dhe defekte në imanë të tjera. S'mundet një njeri me besu mirë pejgamberit pa i besu mirë Allahut. S'mundet një njeri me besu në ahiret që duhet nëse nuk e beson Allahun. S'mundet një njeri me besu kaderin nëse se beson mirë Allahun. Andaj merremtimi i besimit në Allahun Xhelel Xhelalu dhe forcimi i këtij besimit me kreta përbërësit e vet e siguron që njeriu ti beson edhe imanët tjera dhe përbërësit e tjera. E ku jemi të imanin Allahun Gjellë Gjellalu, përmendëm se djetarët kanë thanë imanin Allahun Gjellë Gjellalu i ka 4 përbërës: besimin eksistencën e Allahut e para, besimin se Allahu na run neve e dyta, besimin se Zoti ka cilësi dhe emra e treta, dhe se ky Zot meriton adhurimin e katërta. Këto janë përbërësit e të besuarit në Allahun Gjellë Gjellalu. E pse njerëzit janë të mangët në besimin e tyre? Pse njerëzit s'po e dojnë Allahun Xhelel Xhelalu sa duhet? Pse njerëzit s'po e shajnë Allahun Xhelel Xhelalu që shqe përmendëm? Por shkak atyre arsyeve që sa ti përmendëm. Ose njeriu bëhet gafil e s'mediton në universin Allahun Xhelel Xhelalu, ose e mahnit përsëritja e madhështisë, ose angazhohet me epshet dhe ushimet e veta, ose haron se është qenje që vdes e që një ditë ka me shluket tokë, ose ai mahnitet me menën që ja ka dhënë Allahu Xhelel Xhelalu, apo mahnitet me parën që ja ka dhënë Allahu Xhelel Xhelalu, apo me shnetën që ja ka dhënë Allahu te bareke ve teala. E mirë, cila është mënyra kuranore që Zoti i kthej njerëzit te Allahu Xhelel Xhelalu? Allahu te bareke ve teala përdori shumë mënyra. Njëra prej mënyrave është
lëvizet që ka i ban Allahu në univers, kërkom prej neve me meditu ato. Thëtë Allahu të barek e vëtale në Kur'an e surën al-Baqara, inne fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil lejli wal nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas. Në vërtet në krijimin e qiejve dhe tokës dhe lëvizjen e natës dhe ditës, ha, dhe anija e cila lundron mbi deti, ha, dhe ujin që na e zbresna prej qiejllit, dhe rreth që i kena nënshtruar në qiejllin që ka ju e shifni, edhe ajo çka ne e gjallërojna prej tokës dhe gjallësave, ha, prej ujit që e ban Allahu te bareke ve teala, wa ma anzalna min al-ma, dhe ato çka e zbresna na prej ujit, dhe ato çka ne e kena lëshu prej hajvanëve, ka ajete për njerëzit të cilat dojnë me menue. Nisu nga qiella dhe toka. Nisu nga qiella dhe toka. Qiella dhe toka është prej gjërave të cilat ende nuk dim për ta gati se kur gjo. A mund është me panamendu? Ti mundohet me një vend, ke qëllu me një vend, supozoje shpi, supozoje vend, shkretin, qka dush, ocean, s'ki idejen ka ije, qyshjen, cilat janë mundësit. Kështu është toka. Na nuk dim për tokën posa qka na e shohë në piporjash, me hangër pësaj. Piqelit posa qka e shohë në dilë dhe hangë, qka dina ma shohë? Kur re, si re, si funksionon, qfar sinohet me këta? A dim diqka? Jo. Andaj kur erësohet, kur bubulon, kur veton, në zdim kur gjo, posa tutmi, që ka që? E thëtë Allahu Gjelluara, në krijimin e qiejllit të tokës ka argumente. Sot vazhdimisht dalin argumente. Thëtë Allahu te bareke ve teala, se nurihim ajatina fil afaq, kena me u kallzu njerëzve ajetet në qiell, në hapsir. Apo sot shkencëtarët me zot të trishtueshëm, me zot padëshirueshëm, dojnë me na thonë, e shpesh në qosh pusnotës e thojnë, në qosh librës e thojnë, me zot ulët e thojnë, universi ka krijues. Ky univers i trishtueshëm ka një krijues. E njëni pyetën me tha, inshallah s'del çish kan thon fetart, çish tu pi be. E njëni pyetën e tha, m'duket se studimi i shkencës dhe fizikës dhe ulumtimet kanë menaxhuar me një vend ku shkojnë atë ai vend janë tu na prit musliman me vite. Pra kanë me përfundu te Zoti. Ata janë të zbulu dita ditës për ditë që ka falë Allah. Për ditë zbulojnë dhe zbulojnë. Normal kemi fatkeqësisht edhe për muslimanve që i talin studimet, sepse s'din me dalu shkencën për shkencëtarit. Shkencëtari o qafir, po shkenca so qafire. Shkenca univerzi Zotit, shkenca dili vet, shkenca në toka vet, shkenca në kitë kjo që ka egziston. E shkenca so qafire, shkenca i qonë ata me Zot trishtushe me thonë, po, ka një krijus. E Allahu neve në lecoj këtë punë, në e qepë nga mberin, ale i salatu e seram. Andaj tha Allahu Gjellola, meditonin krimin dhe qelë dhe tokës, e për këtë qelën e tokës këna me folë ma gjanë. Pasaj tha Allahu nata dhe dita. Ja? A e kini dëgju fizikanë që ka thonë për natën dhe ditën? A e kini dëgjuë? Kanë thanë mu mledhë këtë takati njërzve. Edhe nëse e supozojna me e pru ditën, qështu, për me ta thjeshtu ti, qështu thonë fizikanë? Thonë për me ta thjezu tije, mu mledh këtë insan që ka kanë egzistu, edhe mi shtijen takat edhe hajvan, edhe mi shtijen këtë që ka egzistojnë për krijesave, edhe nëse supozojna një aparat pull, ku ne e shvëna që këtë dritën, që këtë lusterin, nëse supozojna dikun që shtu me trus, për me e qitë ditën, së ne trusna. Pse, thotë se shumë fuqie madhë është. Ato nuk thënë Allah, pa e qëta e ka zbulu, shkenca e ka zbulu, fizika e ka zbulu, se dita kur del edhe e then natën, qatë stakati madha, kitë bashkë mu mledhna, nëse si kishti Allahu, në kur së në kishmi mujtë me shti. Apo, edhe kitë kjo del pa zahit, pa zhur, pa zhur del. Nga anë atjetër nata, e njeta, me tërheq kita tërë, me shti në drit, sa ta ka duhet, që ka thotë Allahu Gjelluala? Vëkhtilafu lejli vën nëhar, dhe kur naja u rotulloj na juva ju njerëz natën dhe ditën. E kupton?
Ana, kur shkojna dhe një qytet i cilë pak ma i zbukurushëm, me njerë dhe na, këshire këto punoj kanë valla, këto ki drita e pa mba këto. Allahu ja qëtë për ditë ditën, kur nuk i thot faliminderit. Ja qënë për ditë dilin, kur nuk i thot faliminderit. E atje shkon e shenja para të vogël, kër e kush e ka kryuë dhe e ka ndërtuë, do të shire këshire, që këto shë ka mbaë. Një dritë vogël, që shtu ma në mashtrona, me dillu stera mashtromi. Me një copë gjatë e mashtromi na. Burat mirë e në balakta. E që copën e gjatë që ka shtruë. Allah ja ka dhënë gjitha të të mira, kur faliminderit si thot. Andaj tha Allah u Gjile Gjelalu dhe në levizin e natës dhe të ditës. Pasaj që ka tha. Tha dhe ania që lëndron deti. Apo, ania që lëndron deti. Qfar shkencë është? Qfar shkencë me u lëndru ania? A ke lexu për shkencën e anijes? Që me tonelat të rëndes bin, a dini në sabje? A dini në sabje? A dini tonelatën e anijes, shka me tona? A di shka e ma? A dini shka e ma? Një sen shka ma i vogër se grami. Uj. Uj, në mere copën e ujit. Uj, sa është i vogër? Thotë Allah u gjelua, u el fulk dhe anija që hec, këshërnë. Kjo ligjë zoti. Sot ata sot mrekullodhën. Qish mundet ve kjo anije, ki uji, ki uji shumë i vogëla. Shka të shti shkon të poshtë. Se anije nuk shkon? Tha Allah ose unë i thash anije zërri për me. E thash, ti merë një guri e gjunë, shkoj të poshtë. Hin ti komplet, si mës dishme në tu, shkon të poshtë. Hin anija e banë me tonelata kilograma ti malë, ta bje pikine, pi Amerike dhu, që e ka arë pikine. A s'ka hin uja? Ja, s'ka hin. E thë dha, a s'me ditona? Pas e tha, dhe dhe flasin për anijen ma shumë. Pas e tha, Allah u gja, dhe shiju që bje. Shiju. Sa kjo shiju? Edhe era. A shiko era? Kur binte era, thot Aisha, radhiallahu anha, e kam pa të dërguarin, sallallahu aleyhi sallem, kur frinte era dhe afroheshi në ret, heke në shpet dilke, heke në shpet dilke. Ta dhe një dit e pashë se kjo nuk ora si. Ta i thash, ja Rasul Allah, kur po lëvizin rejt, kur po frin era, s'po bash rahati. Qa i tha Muhammed Alej, salat e salat. Qishtojnë ana? Po erave? Era. Qa ki me erën? Qa ki me shijun? A ma t'kaldzon ki cili e njef, atë që atë lëviz erën, qka ka? Qka tha? Tha hoja ishe, qishtu kanë niz në dëshkimët e popujve qafira. Qështu ka në ardhe era? Ata ka thonë era, flat, valla. Flat, edhe për një moment, janë dëshku këtë. Ja? Kanë thonë, hadha mum aridu mum tëruna. Kanë thonë, këto rejt, na e shlojnë shivin. Apo, që ka thala u gjeluara? Belhue, mës të agjellë të mbi. Kjo është azapi që e kini lip. E për nga nësëm, kur frinë të era, hinë të zubaj kërë hatë, hiqë, hinë mrejna diljasht, hinë mrejna diljasht. Po, sigur i thonë të allot, ja rap mës të ndëshko, o Allah mës të ndëshko. Por së farashyje, sa e njiftë Allahu Gjellë Gjellalu. Apo, a e kini pa neve që ka në thonjë këto që ka e matin lëvizën e shijut edhe erës? Thonjë sot rrini mos dilni për jasë se ka me fri erë 180 në orë. Apo, 180, apo? Po që e 180 që i bëndë 200, e bëndë 300, e 400, e 1000, kush e nalë? Kush e nalë? Qka kush e nalë? Atëherë lutë ju Allahu dhe besoj Allahu Gjellë Gjellalu. Andaj dhe Allahu të bare kjo vëtale dhe shiju në dhe erën qka e zbresna, edhe gjallesa qka i qesna na. Këtë janë ajetet Zotit Gjellë Gjellalu. E kitë që to, a mujnë në namë një negligju? Kitë që to me thonë, valla, kjo veç mua bet. Kjo veç që kjo, valla, s'kena vakt në më mor me këta. Ti që s'ki, unë e ti s'kena vakt në më mor me këta. Një qilë që mërë me nara për mikria. Një një azap që mërë me nara për mikria. E këto gjuna që ka i bojnë ana. Natë të ditë zhveshje. Apo, natë të ditë zina, amoralitet. Gjuna Allahu Gjellë Gjellalu të i banë natë të ditë. Edhe të fletë rahat. Qështë në zëgjumi neve? A di se ti mund është me ra me fletë dhe ku të shifë vetë në khirat? A di se sa njeri? Sa njeri në të përcjel në khirat? O kanë këtë dunja, sot është në tana. Ku me nënë të me shkuhe? Shki ku ikë? Andaj nështrojo Allahu Gjellewara, bindjo Allahu të bare kjo e tëra, mos si merë punë të Zotit hajgare, mos luj me qështet e Zotit, mos luj as me ata i cili do me luj ti me qështet e Allahu Gjellewara, si që janë plot prej gazetarëve dhe njerëzve sharlatan të shitur për industri të huaja. Po besoj Allahut,
bindjën Allahun se të gjithë do dërzohemi ditë për para Allahu të bare kjo e tjala. E lusë Allahun gjela që Allahu ti hapë zemrat tona për iman Allahun gjele gjelalu. Ti ban zemrat tona të nënshtruara për Allahun gjele gjelalu. Ta ban Allahu gjele gjelalu u shpirtin ton të bindur ndaj Allahu gjela pa rezistencë. E lusë Allahun të bare kjo e tjala që Allahu të bare kjo e tjala në mundëson që ti studiojnë a faktet e Zotit në tokë, ti studiojnë argumentet Allahu në qijel. E lusë Allahun të bare kjo e tjala që Zotit unë gjele gjelalu musliman kudishen Allahu të ndihmon. Fukara, skamnor, revojtar, bonjak, jetima, të veja, të gjithë Allahu të bare kjo e tjala t'ju jep përkrahje dhe t'ju jep mëshirë. E neve që kena mbet, Allahu të naruan me iman, naruan me islam, na mundësën Allahu gjelivala me bove prat mira në dunja dhe t'a gjenë është problemin akhirat. E kulu, kauli hadha, wa astaghfirullahe li, wa lakum fa astaghfiruhu, innehu hul gafur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين فقد قال عز من قائل في كتابه العزيز بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك الحميد المجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك الحميد المجيد اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم انصر الاسلام والمسلمين اللهم تقبل منا صالح اعمالنا يا رب العالمين اللهم تجاوز عن سيئاتنا ومعاصينا يا رب العالمين برحمتك نستغيث اللهم اصلح لنا دنيانا اللهم اصلح لنا ديننا اللهم اصلح لنا اخرتنا يا رب العالمين امتنا مسلمين امتنا مؤمنين قال الله تبارك وتعالى ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واقيموا الصلاه